Jo, nuk isha me fëmijë, ika. Vetëm isha me një dy mbrapa ishin, nuk e di ku janë ata. Edhe një dy italianë që ishin këtu përpara. Po, shumë të shtana janë, mbi 5-6 herë. Po u larguan edhe me vrap. Unë kisha çupur me gjithë djalët e ikën me vrap. Kurse të tjerë u fshehen këtu mbas këtij të mas lokalit të ngurtë. Pati persona të venduar? Jo, nuk e unë stë ashtu deri këtu nuk dëgjova gjë. Pastaj edhi. Nuk e dim atë telefon. Shumë kishte, shumë njerëz. Faleminderit. Djalin? Po, këtu isha me burrin dhe me çupun dhe me nipin. Dhe pastaj çupa i tha çupës merr djalin dhe ik. Dhe pastaj unë marr pa çupës, pastaj çupa miku se ka pa dot çupun. Da iku? Po, u shesova. Krisma. Shumë? Po. Po, disa herë. Kur edhi policia? Po, eri policia shpejt. Po ambulanca? Da ambulanca. Jeni të friksua? Po të friksua. Edhe nuk mund të rri me këtu, pe them burit ajtë se do ikë në shpi. Nga e nga të një ardhë? Ne jemi nga Kuçova. Kalofshim mirë.